e dënon deri në 15 vite burg. Kam pasur një takim me drejtuesit e gjykatave dy ditë më parë, ku i kam kërkuar mes çështjeve tjera që kishim për diskutim, edhe rastet konkrete të dënimeve ekzemplare. Dëmet e deri tanishme nga zjarret janë tepër të mëdha. Në shumë pjesë të territorit. Forcat zjarfikse kanë arritur deri tani që të mbrojnë shtëpitë dhe jetën e qytetarëve, por sa i përket pyje, kullota, ullinj dhe pemtari tjetër e mbjell nga buq e fermerje, dëmet janë tepër të mëdha. Dhe unë mendoj që ende nuk kemi hyrë në pjesën më të vështirë të këtij sezoni zjarresh, dhe prandaj duhet një reflektim nga i gjithë publiku, nga gjithë komunitetet dhe i bashkëpunim nga i gjithë qytetarët e këtij vendi sa i përket përballjes. Unë e them shpesh, ndoshta herë e parë që e them këtu në kuvend, kërkohet edhe vullnetarizëm. Tani, t'ju them drejt, kam qenë mbrëm në Kavaj, ku forcat zjarfikse luftonin me flakët, por mungon angazhimi edhe vullnetar. Dhe prandaj kam kërkuar bashkive që të angazhojnë struktura tjera të bashkive që të vendosen në mbështetje të forcave zjarfikse. Është e pamundur që ne të përballemi me këtë situatë me 1300 zjarfikës sa i sa kemi në totalin ton në të 61 bashkitë e vendit. Pa futur këtu forcat e policisë shtetit, e cila ka angazhuar pothuajse të gjithë forcën kombëtare të sigurisë në këtë aspekt. Dhe forcat e armatosura. Mendoj që një mesazh i secilit prej deputetëve në zonat e tij për të solidarizuar me forcat zjarfikse do të ishte i duhuri dhe i mirëprituri nga të gjithë. Zonja Sotrin, deputet, dua të kërkoj mbështetjen tuaj për ratifikimin e marrëveshjes mes Këshillit të Ministrave të Republikës Shqipërisë dhe qeverisë së Republikës së Moldavisë për të thelluar bashkëpunimin policor. Po punojmë çdo ditë për të intensifikuar bashkëpunimin policor jo vetëm me organizatat, agjensitë ndërkombëtare partnere, sikurse është Interpoli, Europoli, Eurojust, por dhe me vendet e ndryshme. Do të vim shumë shpejt këtu në kuvend me marrëveshje të ngjashme bashkëpunimi policor edhe me vendet e tjera, duke u fokusuar tek lufta kundër krimit të gjitha formave dhe natyrshëm për rritjen e sigurisë dhe të rendit publik. Në këtë marrëveshje, për ta sqaruar publikun, bëhet fjalë për kjo marrëveshje synon bashkëpunim më të mirë me këtë vend në veprat penale që lidhen me krimin ndërkufitar, për veprat penale që lidhen kundër jetës, shëndetit, integritetit fizik të personit, veprat penale që lidhen me prodhimin dhe trafikimin e lëndëve narkotike, ku i kemi vendosur një rëndësi të veçantë edhe sfidave të reja që vinë sa i përket lëndëve narkotike sintetike, pra drogave sintetike, pastrimi parave, lufta kundër trafikimit qenë njërzore, shfrytëzimit seksual të fëmijëve, vjedhja dhe trafikimi palishëm i armët zjarrit, municioneve, eksplozive, substanca radioaktive. E këtu në këtë kontekst,
dua të nënvizoj që fenomeni i armbajtjes pale mbetet një sfidë e rëndësishme e punës së përditshme të policisë shtetit, ku kërkohet më shumë prezencë e policisë shtetit për ta luftuar këtë fenomen. Armbajtja pale mbetet një prej burimeve kryesore të ngjarjeve të rënda kriminale. Dhe që kjo gjë kërkon më shumë fuqi parandaluese nga policia e shtetit, kërkon më shumë inteligjencë policore për të identifikuar personat të cilët mbajnë armë pale, në kroskot e makinash, në ato çantat që varen pas krave, dhe natyrshëm, duke e luftuar këtë fenomen, ke parandaluar plot ngjarje të rënda kriminale, përfshirë këtu edhe çështjet që lidhen me eksplozivët. Është një numër i konsiderueshëm armësh paleje të sekuestruara nga policia e shtetit gjatë muajve të fundit, por kjo nuk është e mjaftueshme, po të referohemi vlerësimit që vjen nga inteligjenca policore sa i përket përhapjes së fenomenit të armbajtjes paleje. Pa u zgjatur, të dashur koleg, mendoj që kjo është një marrëveshje e cila rrit bashkëpunimin e policisë shtetit edhe me një vend tjetër. Këto forma bashkëpunimi janë të mira sa i përket edhe shkëmbimit të informacionit, sa i përket edhe goditjes së grupeve kriminale. Besoj që bijem gjithë dakord që krimi organizuar nuk njeh kufi. Kështu që në këtë aspekt, sa më shumë marrëveshje të tilla, aq më efektive bëhet puna e policisë shtetit dhe agjensive të tjera lisbatuese. Ju ftoj ta votoni këtë marrëveshje. Faleminderit.